Dënimet e ulta dhe gjobat vlerësohen të jenë arsyet kryesore që në Kosovë vazhdojnë të ketë numër të lartë rasteve të dhunës ndaj grave, por edhe vrasje të tyre. Tri gratë të vdekura dhe mbi 2.000 raste të dhunës në familje janë registruar vetëm gjatë vitit të kaluar. Për parandalimin e këtyre rasteve, Arita Rezniqin nga Instituti Kosovës për Drecësi, thot se ndërmjet institucioneve të rendit duhet të ketë më shumë bashkëpunim. Kemi përmend raste ku ka dështu zëngjiri institucional, qoftë në fazën e trajtimit të rastit në polici, qoftë pastaj në uh, e trajtimit në prokurori, apo në fund edhe në gjykat. Si pas rëzniqit, rastet me fatalitet janë pikrësht ato që para prakisht janë raportuar, mirë po nuk e kanë mare pilogun e duhur. Ashpërsim të dënimeve nda i rasteve të dhunës në familje, por edhe bashkëpunim ndër institucional, kërkojnë nga rjeti i grave të Kosovës. Një shpesh e kemi po afat që dënimet për këto raste kanë qenë shumë të ulta. Mbi 80-90% të dënimeve të dhunës me bazë gjinore janë me gjobë, janë me dënime alternative, shumë pa ka dënime me burgim efektiv. Po ashtu Berisha thot se policia duhet arruaj konfidencialitetin e atyre që raportojnë për dhunë në familje. Tri vrasit që ndodhën në 2023 është ajo e Liridona Ademajt në fund të muajt nëntor, torë, vrasja një gruaje në pej për çka dyshohet i saj dhe vrasja e një Argentinase ga partneri saj në Fushkosovë.